Serbia si armike e përbetuar e jonja. Ajo ka qenë gjithmonë dhe vazhdon të jetë armike e shqiptarit për nga gjaku, për nga gjuha, e shqiptarit për nga dini, xhamia, për nga Korani, Suneti. Ajo na ka urrejt edhe dheun tonë që shkelim ne dhe që kemi lind prej tina. Serbët i ka pengu fort, jo vetëm gjuha, por edhe feja. Lejti prrallat islamofobëve të cilët thonë se shka se ka pengu feja, bla bla bla, me pas ditë që mshel xhamia të, o, pasha Allahun e ka përdor atë si mas për deri të vinë ditët e veta. Se kur erdhën ditët serbët shka i bojnë rrafsh me tokë 130 xhamia, po sa i boni, edhe pat plan edhe tjerat. E çka bonin Bosnjë me xhamia? Dhe lexoje planin e Çubrilloviqit, e shef se çfarë thot për hoxhollar dhe për xhamia, për hoxhollar, për fe, e për vorret muslimanëve, po për hoxhën, klerikun e hoxhës. Lexoje çka thot. E tani e kupton se sa serbi e ka urrejtur dhe vazhdon ta urrejnë dinin islam. Serbët e kanë dëshmuar armiqësinë e tyne kundër nesh, por si duket ata nuk ndalen. Nuk ndalen për interesat e tyne. E si duket interesi i tyne është me krijue huti mbrana komuniteteve të ndryshme, mbrana popullit tonë të vogël, me krijue sa ma shumë përçarje, qoftë nga rrafshi politik atje, se dhe atje është i huntë ai, mëse tut, sa po të s'është i huntë nëpër parti politike, po pasha Allahun ishte në i huntë edhe fort bile. Që misht i mirë dalin plot që atje nalt, që rrehin gjoks me kravat atje me këmisha të bardha rrehin gjoks patriotizëm, dalin plot që bashkëpunojnë me Serbin natën dhe ditën. Dhe goja mjalë që i qet kur flet me Serbin ai serbisht. Se i vjen ma lezetshëm sa me fol shqip. Po po. Edhe këto i din inteligjenca jonë, pasha Zoti i din. Nuk them që i din presje për presje, se presje për presje vetë Zoti aty kofshin falë. Ai di çdo gjë. Atij s'i mshefet kurgjo. Por shumë të vërteta i din qëta djemtë tonë, qëta herojat e tonë.